Midis 100 njerëzve, 100 burrave dhe një gorille, kush mendon se fiton? Po trendi është. Kush është gjëja që mund të bëj dikush që ty ta acaron më njëherë? Kur them diçka dhe nga përgjigja kuptoj se s'ka dëgjuar fare, kjo më kaloi nga mendja. Kush është një ushqim që ti si thua kurrë jo? Picës unë nuk them kurrë. Dhe konsideroje veten ekstrovert apo introvert? Të dyja, varet nga momenti. A ke pasur ndonjëherë ndonjë celebrity crush që kur e shifje thoje wow? Unë dashurohesha gjithmonë. Po ndonjë sport, ndonjë lojë, ndonjë hobby. Futbolli, Qa ke ti? Futbolli, futbolli, futbolli. Mund të luaj edhe tani, po të gjejmë një top, do thosha bëjmë dy porta dhe hajde luajmë. Është një pyetje që është bërë shumë trend edhe njerëzit po të çmenden pas këtij trendi. Midis 100 njerëzve, 100 burrave.